Hadi bir kurşet bana çay. Ya da ndrama limone. Jemi në studion e regjisores Lendita Zeqiraj, e cila tashmë vetëm edhe ka përfunduar gjirimin e filmit të metrazhit të gjatë Shtëpia e Agës. Do të shohim se si ka shkuar gjirimi dhe gjithato do të jetë ky një film tjetër i suksesshëm i regjisores Lendita. Do ta kuptojmë në vazhdim për gjithë atë punë që ka bërë. Besoj tash që edhe regjisorja Lendita është duke punuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Aldian. Atëherë si shkon këto ditë, ditë e përfundimit të filmit? Mirë, kem punu mjaft shumë, do më thonë pe gjirime dhe i tasht u bom bje një vit që kem punu veç në post-produksion. Ka që një periud mjaft e vështirë se kem pas shumë vështirësi financiare për me përfundu filmin, kështu që jem detyru me bo kërkesa alternative, do më thonë me lyp prej njerëzve me borgje me gjana, këto qysh dim na mu harnu për këtë punë që e bojmë. Po, rezultatet, mandej, kur e shef filmin edhe e shef që gjithë shka është ashtu, qysh i ke pas kërkesat, ajo është satisfakcion veti. Atëre, përmenda dhe në fillim që është një prej filmave të parë, do të filmi i parë i metrazhit dhe që është Shtëpia e Agës. Sa ka qenë vështirë të realizohet kjo, e dinë shumica prej shikuzve që kam parë disa prej filmave tjuaj, e kam parë se si ajo është e gjitha e gjiruar, sikur se tashmë që po i bëjnë gjirimet me telefon dhe që disa herë duhet ta bëjnë, apo shkon e gjitha në transmitim ashtu. Si a keni bërë te filmi metrazhit të gjatë, do të identifikohen ashtu, një ashtu dhe jemi duke gjiruar në atë formë që gjithçka që tashmë po flasim si mashtu dhe të transmitohet, si a keni bërë të kjo, ka pasur ndërprerje, apo si do tjetë pjesë ndërlidhur, apo si do tjetë kjo pjesa e realizimit dhe kur pritet të jepet shfaqja e këti filmit, dhe të premjera këti filmit? Po, storja e filmit është shkon në mënyrë paralele, kështu që kjo nuk ma ka mundësu që të shkoj i tërë filmi, nuk kom pas tendenca që i tërë filmi të shkoj me një plan, por mënyra dhe stili janë të njëjta, si kurse edhe filmat e kaluam, ka skena, shumë skena ka që janë pandërprerje, po gjithsesi mënyra punës ka qenë e njëjta, asnjë, do më thonë, nuk ka ndryshim, diçka, vetëm se ky është film i gjatë dhe kohë kem pas ma shumë me punu bashkë me ekipën, bashkë me aktorët, do më thonë ka qenë një punë dhe një bashkëpunim më i madh, më i mirë fillt, se filmin i shkurt është 7 ditë, 10 nëse kem fat me mrimë, me përmbyll me xhirim, atëherë ka kohë shumë më pak për këtë relacionet njerëzore, domethënë që duhet të jenë në ekipën e filmit, si me aktorët, si me stafin teknik e tjera. Flasim edhe pjesën e asaj se si pret që të ketë suksesin e filmave të kaluar apo dhe të i kaloj, pasi që është metrazhi të gjatë, ndryshe ndoshta prej filmave shkurtër, edhe pjesëmarrja nëpër festivale do të jetë më ndryshe. Si e pret ndoshta këtë, ndonse faza e parë për biseduar edhe për të folur diçka përderisa pritet tashmë edhe më tutje suksesi i filmit Gardhi, por sa i përket Shtëpia e Agës, pret që të i kaloj gjithat rrugë apo ende nuk është se mund edhe të ndosh diçka në këto momente? Po, më thonë të drejten, momentin që filloj me punu nështaj prej skenarit, idejës e tutje, asë njëherë nuk me ndoj në ndonjë sukses, apo i vetëmi sukses për mu është ta rrita përfundoj filmin, ta kompletoj, dhe të shihet nga audienca. E pastaj, po, sukseset, kur vinë sukseset, ajo është një konfirmimi punës, është që nuk ke punu kod, do më thonë, ose nuk ke punu veç për një audiencë të vogël, të ngushtë, lokale apo rajonale, po ke punu për një audiencë të mbarë botës, do më thonë, puna jote, filmi jote fletë me gjuhë universale dhe pranohet, vlerësohet si e tillë, do më thonë, kjo është kjo.
Atër, vetëm disa fotografi janë duke shkuar që kanë qenë pjesë do të të atyre gjirimeve, gjitha ato skena, ndëse do të kemi edhe më vonë, do të të kur të bëni edhe pjesën, do të të atë pjesën e shkurtër për të parë edhe gjithë se çfarë pritet nga ky film. Përmendim pak pjesën e stafit, me kë ke bashkëpunuar sa herë dhe ka qenë diçka më ndryshe, apo ke vazhduar të punosh me ekipën që tashmë vetëm ke punuar dhe më tani, apo cilat kanë qenë ato ndryshimet me këtë film? Këtë gjatë punoj me të njëjtën ekip të zonit, për shembull në Zërim e kam të njëjtën ekip që vjen prej Francës, mirë po për filmin e gjatë nuk kom pas mundësi me punu me të njëjtën, sepse kushtet tona s'kem mujtas, edhe kem punu me një ekip tjetër, mirë po që ka qenë gjithashtu top, tepër e mirë. Ndërsa, sa i përket kamermanit, DP-s, drejtorit fotografis, asni projekt nuk e kom bo me të njëjtin. Dhe më tonë gjithmonë, sepse nuk, edhe kërkesat nështë ta i kanë qenë tjera, po edhe nuk, kësaj pune nëse nuk ke bugjet mjaft, nuk mund është edhe mi unejt gati, edhe mi planifiku, edhe mi rezervu të njëjtit njerëz për kohën që ne e organizum ta bëjmë gjirimin. Kështu që mirë po gjithmonë kam qenë mjaft e kënaqur, po me filmin e gjatë është ka qenë një bashkëpunim i jashtëzakonshëm, sepse është një pej kam punu me DP-n Sofian Elfani, është fituar si çmimit Cezar, është bashkëpunimi ynë prej ditës parë ka qenë i mrekullueshëm, jemi kuptuar të gjitha, domethënë ai ka pranu me ardhmë fondet tona, edhe pse janë shumë të vogla pasi që i ka pa, dhe më thonë punët e mija të kalume dhe i ka lezu skenarin e filmit gjatë. Kështu që kur të është ky motivim që i sjell ekipat dhe njerëzit i bashkon për të bërë një punë edhe pse nuk paguhet në shtaj ashtu si shdohet, atëherë puna s'ka si të mungoj, sepse është një punë që bëhet me pasion të madhe dhe me dashuri. Gjithata që nuk e kanë parë filmin Gardi, do të mund të shohin ato në kineman ABC, për të risa tashmë vetëm jemi duke biseduar për disa projekte, do të këtët fundit që pritet tashmë vetëm edhe të përfundoj gjitha jo pjesë, por edhe për pjesën e filmit Gardi, kemi tri gra në Oscar, dhe na trego pak këtë pjesë, do t'jepë në Kosovë për sëri, do të kenë mundësi të shohin filmin gjitha ta cilët pra nuk e kanë parë, të shohin këtë dhe të apresin tjetërin, se kur do di, na trego pak edhe për sukseset e filmit Gardi, se qëfar pretash e tutja. Gardi është gjiru disa muaj para filimit pregatitjeve të filmit gjatë. Premierën e ka pas në Palm Springs, edhe aty e mori rrugën e mbarë, mund të them, sepse tash i mori disa çmime që kualifikojnë për Oscar, tri në fakt, te i tash. Është kam më shfaq edhe në Shqipëri, në Tiranë, në TIFF, Tirana Film Festival, me datën 7 nëntor, me datën 11, që shetatë është në ABC në kuadrët të filmit frankofon, sepse Gardi është koproduksion me Francën dhe Kroacinë. Dhe është në shumë festivale tjera, është i ftuar, është udhëtuar, qëtasht është në Winterthur në Cyri, afër Cyrihut, me datën 9, kam u shfaq atje, do më thonë, atje do t'jem prezente, sepse festivali naftoj mu dhe njënën për aktoreve. Në Selanik më duket është me 2 nëntor, pastaj në Londër, gjitha janë të, ka shumë shfaqje në nëntor, mirë po për Prishtinë është kjo e datës 11, e ma tutje nuk di si atë do të organizonë në shtaj qendra apo dikush në screening që ti ketë tre filmat në shtaj cilët kanë fitu drejten për kualifikim, në shtaj do t'i grumbulloj dhe t'i shfaq për publikon, sepse mendoj që kishë me qenë, është knaqësi për mu si regjisore që të shihet për i publikut, po edhe besoj që njerëzit do të kishin shku mi pa me shumë dëshirë. Po
Përshirë që edhe rruga e gjithë shfaqjes filmave nuk pëndalet, ke ndoshta ndonjë sunim, do një qmim tjetër së fundit tash, që e ke në mendje që do të mund të fitosh au diçka t'il, të zbuluem ndoshta dhe këtë pjesë për dërisa gjithmon e përmende që kur fillon me realizu diçka do të një krim artistik nuk është se javë qëllimin se do të fusë në gar apo diçka t'il, por qëfar pret, gjithmon presim suksesin realizimet që i kemi, që cilat janë ato planet e gjithashtu të nëzbulosh nëse ke edhe diçka plane tjera, për drisa e përmende që posa është përfunduar, do të thotë gardh dhe me njerë ki filluar edhe punën me filmin Shpia e Agës, por ketë ashtë më dhe diçka tjetër, do të thotë dy përgjigje kemi në evë këto, që farë pret për sukseset dhe qmimet e radhës dhe një ashtu ke ndo një projekt tri tjetër? Po, sukseset e radhës, unë nuk jam shumë, bëndë vërtet, as nuk e di bashkë mirë në cilat vende saksisht do të shkoj dhe a ka i festival të shmim, a jo, për deri sa nuk më vjen e-maili për më më tregu, sepse nuk kem pas edhe kushte edhe për që ne t'jemi pjesë e festivaleve, në shumicën e festivale që po ndodhin, do më thonë vetëm filmi shkon, ne, unë si autore dhe aktorit apo dikush nuk e ka atë mundësi t'jetë prezent që ta prezentoj filmin, kështu që është një ndjenje për gjysmune, edhe pritjet janë, pritshmërit janë ma të mjegullume, kur nuk je të e përcjell promovimin e filmit dhe të e prezentu gjithka. Tash, pytja dytë, projektin e radhës jam në zgjedhje sipër, sepse i kam disa projekte që cilat kisha dasht në shtaj tash vitin që vjen me fillu me punu, po ende nuk e kom duhet projektet janë të bo gara, që me thonë me zveti cila është ma afer zemrës. Ta shohim cili do të vazhdoj. Një të falendurojmë shumë që bërë pjesë e emisionit tonë dhe urojmë që kur të vimë herën tjetër në studio të kemi edhe suksese dhe më shumë edhe më të mëla. Faleminderit shumë, Ardiana. Atëherë kjo ishte intervista me regjisoren Lendita Zeqiraj, pra për cilën folëm për filmin Shpia e Agës, një ashtu edhe për sukseset e filmit Guardi.